Shpresat e Shqipërisë janë ndarë me një barazim të bardhë në miqësorën e së mërkurës me Maqedoninë që u sol për sportdashësit drejt për drejt dhe ekskluzivisht nga ledi radio televizionit shqiptar. Pjesa e parë e kësaj ndeshje ka qenë kryesisht në nivelin mesatar me të dyja skuadrat më tepër duke studiuar njëra tjetrën sesa duke synuar portën kundërshtare. Megjithatë, kuqizin e drejtuar nga trajneri Skënder Gega kanë zhvendosur gradualisht lojën në gjysmëfushën kundërshtare duke hedhur më tepër veshtrimin drejt portës maqedonase. Dhe në minutën e 34 ka qenë i vetmi futbollist i Shpresave që luan në kampionatin shqiptar Idris Batha i Besës, ai që ka lëvizur bukur duke goditur mjeshtërisht, por topi i tij rrok shtyllën e majt pingullit të portës maqedonase dhe kthehet në lojë duke u larguar më pas jashtë nga mbrojtja mike. Ky ka qenë edhe rasti më i spikatur i 45 minutave të para, ndërsa në ato të dytë janë shpresat e Shqipërisë që luajnë më mirë, duke kërkuar më tepër fitoren. Ashtu si dhe në pjesën e parë, edhe në atë të dytë do të jetë vetëm shtylla ajo që do të mohojë kujdesive në 21 vjeçar golin, ndërsa hedhja përpara në kërkim të këtij goli ka lënë shpresat disi të zbuluara prapa. Dhe maqedonasit përpaksa nuk përfitojnë në minutat e fundit, por gardiani i portës shqiptare reagon bukur duke shmangur një gol të sigurt. Kështu mbyllet merrata të paraprekura kjo miqësorë midis shpresave të Shqipërisë dhe përfaqësuesës së në 21 vjeçarëve të Maqedonisë.